Zonja dhe zotrin, përshëndetje dhe mirë se erdhët në këtë hapësirë interviste. Së bashku me mua në studio është edhe Endri Noti, aktivisti i shoqërisë civile për kauza të ndryshme. Përshëndetje zoti Noti dhe faleminderit që jeni në studio. Përshëndetje, faleminderit juve për ftesën që më bët. Emancipimi i shoqërisë duket faktikisht edhe nga mënyra se si ne sillemi me kafshët, me thënë të drejtën. Është një thënie. Dhe në këtë lloj kuptimi ka pasur vetëm ditën e sotme, këtë të premte, ka pasur dy protesta. Një për para bashkisë Tiranës dhe një për një spitali veterinar në kombinat. Ju keni qeni pranishëm, cila ishte kauza e ditës e sotme? Protesta ka qenë fare e paorganizuar, ka qenë thjesht spontane, sepse dje janë marrë mbi 20 e ca qenë nga AMK-ja, Agjencia e Mbrojtjes Konsumatorit, dhe janë dërguar në një spital privat që ndodhet në zonën e kombinatit, ku nga ky spital i famkeqë ne kemi dëgjuar gjatë gjithë kohës që vetëm vritet, kemi dhe fakte, që janë vrarë, i kemi bërë publike, ka dhe media tjere që kanë bërë investigime për këtë, është bërë goxha e madhe, por akoma nuk është marrë një zgjidhje. Protesta sot u bë që të bëjë lirimi atyre kafshëve dhe të jepë një zgjidhje kësaj një herë e mirë, sepse është bërë e padurueshme për të gjithë. Për të gjithë komunitetin e kafshëdashëve, si dhe për popullin, që duhet të dhënë një zgjidhje një herë e mirë, nuk është vrasja zgjidhje. Kjo është thënë me mira herë, në këtë studio unë kam ardhur disa herë, që kam folur për këtë temë. Dhe duhet bërë një organizim, duhet bërë një bashkëpunim, duhet bërë një bashkëveprim nga gjitha palët dhe duhet marrë ekspertiza e më të mirëve. Që kjo situatë mos të ndodhë më. Sepse ne jemi dhe antarë në disa konventa ndërkombëtare, kemi ligjet përcaktuara, kemi teorikisht çdo gjë, por në praktik nuk bëjmë asgjë. Ky është problemi që ne mblidhemi dhe kërkojmë. Askush nga ne nuk ka dëshirë të dalë aty në shesh dhe të kërkojë një diçka në momentin që bëhet. Të gjithë kërkojmë diçka që të bëhet dhe të zgjidhet një herë mirë. Ai spital nuk ka as më kushtet minimale, nuk ka profesionistët më minimal. Më fal. Është një spital privat i cili ka bërë një marrëveshje me Bashkinë e Tiranës, që dërgohen atje. Nuk ka asnjë lloj transparence, nuk kanë kartotek që të marrin të regjistruar dhe matrikullimin e kafshëve që lëshojnë në rrugë, se ka dhe kafshë ndikohen nga ana e aktivistëve që i kërkojnë vazhdimisht lëshojni, na jepni qenin, forma nga më të ndryshme, duhet futesh mik tani të marrësh dhe qenin tënd në momentin që ata e marrin sepse ndryshe nuk e gjen më. Po çfarë ndodh në një proces normal? Po marrim Italinë që e kemi vënë Nuk është shembulli më i mirë që mund të marrësh veriun e Italisë. Okej. Okay. Po, ndodh. Në një popullsi e cila është e përgjeshme dhe një qeveri lokale apo qendrore, sepse këtu kene është pak e vështirë dhe për ta kuptuar, është Ministria e Bujqësisë që duhet ta trajtojë këtë gjë apo është Agjencia e Mbrojtjes së Konsumatorit? Sepse akoma nuk ka një përgjigje nga këto palë që mund të thoj. Delegohet tek njëri apo ndiqet tek tjetri. Tu vinë dhe edhe shoqata ndërkombëtare që duan të bëjnë bashkëpunime e gjëra dhe nuk gjejnë asnjë lloj hapësire. Në çka kuptimi nuk gjejnë asnjë lloj hapësire? Sepse nuk ka diçka të përcaktuar që do krijosh kontaktet me X institucion dhe duhet të vazhdosh të përfundosh deri në fund që të çosh një projekt, një plan projekti apo një nismë. Për shembull kanë ardhur me mira shoqata ndërkombëtare që i kanë bërë me shoqata të vendase që mund të kenë bërë kastrim, sterilizim, trajtim dhe lëshim të këtyre. Ndërsa me qeverinë nuk kemi parë asnjëherë apo me institucionet e bashkisë që janë vërësit bashkisë ta bëjnë diçka të tillë. Ka pasur një fushat, mos gabojmë, para vitesh tëra kur ka qenë kryebashkia Krama, që ishte një vrasje masive e kafshëve ndërcake. Po. Çfarë kritikash ka marrë nga faktori ndërkombëtar për këtë lloj gjëje? Sa i fortë është faktori ndërkombëtar për mbrojtjen e drejtave të kafshëve dhe çfarë ndodh sot, sepse duket sikur fshihet pak nga sytë publike situata? Në 2010, mos gaboj, nuk e di jam korrekt me datën, ka ndodhur po që paguaj një 2000 lekësh për vrasjen e çdo qeni apo çdo kafshë e cila ndodhen që i prishte bukurinë këtij vendi. Kur bukuria e një vendi është edhe ajo kafshë dhe gjithçka. Di që në atë kohë informacioni nuk është si sot që shumë i arritshëm nga të gjithë. U bë edhe nga PETA ka pasur dhe nga World Veti dhe nga shumë shoqata ndërkombëtare të cilat janë të interesuara që të ketë një stabilitet dhe të krijojnë kushtet minimale të këtyre kafshëve. Por zëri këtu në Shqipëri shuhet shumë kollaj. Ne e dimë për shumë faktorë të tjerë se sa shpejt shuhet zëri këtu. Dhe nuk dëgjohet aq fort. Në djenin time dhe në bashkëpunëtorët që kemi, ndërmjet aktivistëve të gjitha, ka kontakte të vazhdueshme, janë të gatshëm të vinë, të japin dhe ekspertizën e tyre, meqense kanë mbi 30-40 vite që merren me këtë gjë, në Angli kanë 150 vite që ekzistojnë shelterat edhe mënyra e trajtimit të kafshëve. Pra, ka mundësi që kjo ekspertizë të vijë dhe të japi një zgjidhje këtij problemi. Po zëri i tyre
Në një vend si yni, që ka problematika shumë herë tjera më të mëdhaja, ju se kjo është me pakët. Po duke i vënë në rendin ditor, mund tjetë me pakta. Shuhet shumë kollaj. Është edhe për fajt medias. Jo vetëm për fajt të shoqërisë civile, apo aktivistëve, sepse unë nuk dua të futem te termi shoqëri civile, sepse këtu tek ne gjithmonë është shpartaluar shoqëria civile. Nuk ka qëndruar kur fort ndaj kauzave. Unë jam një aktivist, do jem vetja gjithmonë, bashkë me bashkëmtorët e mi dhe do jem gjithmonë ballë për çdo gjë, jo vetëm për kafshët. Siç thash, për çfarë do lloj gjëje tjetër që do ketë nevojë, e cila nuk ndikon drejt për drejt tek individi, por te shoqëria. Ka disa rrugë të Tiranës faktikisht ku po të kalosh në një orar të caktuar, qoftë edhe darkën, ka disa rrugë që janë edhe pa ndriçim dhe mund të gjesh qenë në cak të cilët të kafshojnë. Si veprohet në të këtilla raste, çfarë bëhet? Sepse ke dhe frikë të kalosh nëpër disa rrugë. Jo, jam dakord unë me këtë, po dua të heq të përcaktimin e kafshimit. Një kafsh nuk të kafshon kurrë nëse ti nuk e kërcënon ose nuk e trëm. Po nuk komunikojmë dot me gjuhë që ta dim a të kafshon apo jo. Absolutisht, jam dakord. Okej, për mua është shumë e thjeshtë e menaxhueshme. Sepse një kafsh me cila është rrahur më parë nga dikush, ajo duke të parë ty në një formë njerëzore mund të të kafshojë ty. Ti mund të dua shumë kafshët, po dikush që është afër shtazës vet e merr dhe e rre. Jam dakord. Okej, unë do të tregoj një diçka tjetër. Në momentin që ajo kafsh sterilizohet, trajtohet, ajo kafsh nuk bëhet kurrë agresive dhe evitohet kafshimi. Pastaj asu nuk jam dakord që rrugët lagjet kudo që të jenë, sepse jo të gjithë i duan, jo të gjithë i kanë qef, ka edhe njerëz që i kanë fobi. E qartë. Jam shumë dakord. Dhe unë nuk jam pro që të jenë të mbushura rrugët. Askush nga ne nuk është pro që të mbushim gjithë Tiranën apo gjithë Shqipërinë me qende me mace. Askush nga ne. Ne thjesht duhet të trajtojmë me dinjitetin që kanë ato. Sepse kemi nënshkruar për atë gjë, për mbrojtjen e tyre, për trajtimin e tyre. Jemi human. Duhet të gjejmë një mënyrë të zgjidhim. Sidomos në kohët e sotme ku jemi që i kemi mundësi të alternativa për ta zgjidhur. Kemi mundësi që ne mund t'i kastrojmë, mund t'i sterilizojmë, mund t'i trajtojmë dhe jetë gjatësia atyre nuk do shkojë 20 vite, 30 vite. Në momentin që ne hartojmë dhe një ligj tjetër që të bëjmë regjistrim kombëtar të gjitha kafshëve, që gjithë secili nga ne që ka kafsh, të mbajë përgjegjësi për kafshën e vet që e nxjerr. Se në momentin që nuk mbahet përgjegjësia nga asnjëra palë, ne do jemi në këtë situatë. Do shkojmë, do kërkojmë, do dëgjojmë vesh në shurdhër, dhe askur nuk do kemi një zgjidhje të kësaj situate. Sepse vrasja nuk është zgjidhje, helmimi nuk është zgjidhje, ekzekutimi nuk është zgjidhje, ato do shumohen. Në momentin që ka papërgjegjshmëri kolektive, ato sërish do. Sepse është me faze. Macet e kanë 3 herë, qenët e kanë 2 herë. Llogarit ciklin e zonave rreth rrotull Tiranës, të cilët as nuk e kanë idenë dhe konceptin se çdo të thotë sterilizosh, apo të kastroshin kafsh. Ja kuptoj. Po, faktikisht është ajo që thash në fillim faktikisht. Emancipimi ju duket edhe nga mënyra vetëm si trajtojmë njëri tjetrin, si trajtojmë edhe kafshët. Mos ndoshta edhe kemi prishur habitatin faktikisht. Nuk gjen më hapësira të gjelbër tan nëpër Tiranë. Ka mbetur vetëm liçeni. Po vazhdojmë po e prishim. Akoma më shumë, të paktën sikur e kishim një farë mushkërie që krenoheshim, por realisht ne po e shkatërrojmë. Sigurisht nuk është vetëm qeni macja. Ku janë patat, ku janë rosat, vetëm këto që hidhen bëhen. Ku është dreri, ku është deri egër, ku është lepuri. Ne praktikisht përshkatrojmë, çdo gjë. Praktikisht po vrasim jetën. Sepse në momentin që do fillojnë do kemi zhdukje, disa specieve që janë në habitatin e tyre, do fillojnë dhe problemet e tjera. Unë nuk jam ekspert fushë dhe nuk mund të flas dot me ekspertizë, po nga njohuritë që kam, nga leximet që kam bërë, sigurisht do ketë ndikim të gjithë ne. Është qartë. Pikrisht te ky lloj ndikimi, një temë që është ngritur fort faktikisht, ka qenë edhe mbrojtja e vjosës. Pse ka pasur edhe një sensibilitet ndërkombëtar në gjykimin tuaj, vetë Leonardo DiCaprio foli. Ka mbetur se vetmja që ka mbetur në Europë dhe të gjithë po luftojnë. Dhe unë mendoj që është shumë e drejtë që ne ta kalojmë parkombëtar dhe mos bëjmë absolutisht asnjë gjë. Çfarë deshën të bënin me vjosën? Ndryshimin e rrjedhës, hidrocentrale, gjë që Shqipëria i ka me tepric, dhe nuk po shfrytëzohen, se në qoftë se deshin rendimentin e durë dhe do shfrytëzoheshin, nuk kishin nevojë pse të zgjeroheshin. Kapacitetet e Shqipërisë hidrike janë shumë të larta, jam shumë i dakord sepse jemi një vend hidrik. Po pse duhet të preket edhe vjosa? Po preket Valbona, po preket çdo gjë praktikisht që ne ndjehemi deri diku krenar sepse i kishim të virgjëra, i kishim të paprekura dhe i shkelnim vetëm me këmbë. Thjesht i lëmë ashtu siç janë. Në qoftë se ne nuk mund t'i rregullojmë dot, të paktën t'i lëmë ashtu siç janë. Siç vjen rrjedh atje, skepse i ndryshon rrjedhën, skepse bën një hidrocentral. Nuk ke pse bën investime
infrastrukturë në një zonë ku vetë duhet të jetë ashtu si që është e virgjë që të ndjesh kënajsin. Po, në qofë se, me aqë sa kam dëgjuar faktikisht dhe nga të intervistuar të tjerë që kam pasur në studio, thonë të gjithë tuajt, kur vim për turizm, e duhen sa më të virgjër natyren. Dhe kjo tërheqë jashtë zakonisht shumë, për shumë po të shohësh thethin, shumë tuaj shkojnë, sepse është ashtu që ka qenë historikisht. Që është kjo mani për të ndryshuar, për të modernizuar, bypassin Gjirokastër, për shumë që është kundër UNESCO, apo gjërat ngjashme? Po të shikojmë dhe vijën bregdetare Durrësit, deri para sa kohësh, si ti, si unë, si të gjithë na pëlqente siç ishte. Në momentin që u bë infrastruktura, u ngrit në një mënyrë katastrofike, mund të themi, është bërë pa dëshirueshme. Ne Tirana, që kemi jetuar në Tirana, kemi pasur çdo fundjavë ëndër të shkonim Durrës, sepse na pëlqente natyra, na pëlqenin ato pishat e bukura, na pëlqente ambienti, ajri, çdo gjë. Sot nuk e preferojmë. Sot preferojmë të shkojmë në Cape Rodonit ose më larg akoma, ku nuk ka as akses makine, vetëm thjesht të ndjejmë natyrën. Po nuk e ndjeve. Ok, jam dakord që do ketë infrastrukturë në disa zona, sepse do bëhet zhvillim. Sepse ne jemi një vend që duam të futemi në tregun e turizmit. Duhet bëjmë treg elite, apo treg tufe. Se dhe këtë duhet ta përcaktojnë, sepse ne akoma nuk e kemi përcaktuar. Nuk e dim. Drejt çfarë turizmi, do shkojmë ke turizmi me kosto të ulta, të mesme, apo të larta. Me 3 mujor, 4 mujor, si që kemi ne duhet pretendojmë turizmin elitar. Nuk e kemi luksin që të bëjmë resorte si që ka Turqia që e ka 9 muaj e qartë. Sezonin turistik. Pra, janë disa gjëra që duhet merren ekspertët. Ok, unë mund t'i prek, i prek për ciptas, sepse nuk jam ekspert vetëm thjesht nga ajo që kuptoj dhe shikoj, nga ajo që dëgjoj, duke ndënjur me njerëz që merren me fusha të tilla. Mund ta them këtë gjë. Por unë jam 100% që vjosa mos preket. Asgjë mos preket, të lihen ashtu siç është edhe prespa. Mos preket. Sepse duan edhe në presp, nëse pas nesër të bëjnë ngrenë një infrastrukturë. E kuptoj. Duhet të mbeten siç janë. Ti rikthehemi edhe një herë temës kryesore tonës faktikisht kësaj sa i përket kafshëve endacake. Sa i duan kafshët shqiptarët? Si a ka lexuar ndonjë statistik sa mbajnë kafsh? Ne kemi bërë nëpërmjet rrjeteve sociale, kuptohet, jo në terren, sepse nuk e kemi kushtet për të bërë në terren. Shkojnë deri në 200-250 mijë veta që i duan dhe i trajtojnë kafshët dhe i mbajnë vetë një. Pa që i bidiku as të 10% që i popullësis mund t'i duan. Pjesa tjetër pastaj o janë indiferent ose janë dëshakeqës. E kuptaj. Nuk e di statistikisht ta them sa i janë indiferent, sa veta mund të ndihin keqardhi deri diku kur e shikojnë një skenë dhe nuk reagojnë, dhe sa veta janë dëshakeqës. Po duke parë situatën ku jemi, mendoj që probabiliteti shkon ke dëshakeqësia. A mos në gjykimin tuaj, a i sensibilizon më shumë qytetarët fakti që sot ka media sociale, lajmi shpërndahet më kollaj, bëhen më shpejt bashk, videot qarkullojnë më shpejt? Ka pasur tentim, po kam frikën sepse ne kemi pak të vështirë të afrohemi me nismat të tilla, apo e kemi ditore dhe 3 ditë pastaj e zgjat çudia dhe më mbrapa pastaj harrohet. Problemi, mendoj unë, që është tek ne, duhet filloj që ke fëmijët e kopshtit, tek parashkollori, ke shkolla, deri në universitete. Të filloj edukimi i një popull. Jo vetëm për kafshët, po në tërësi të gjërave, sepse ne po shkojmë në ekstremizëm, jemi popull 2 milion dhe kemi praktikisht aq shumë kriminalitet dhe vrasje sa vendet nga 30 milion. Me qartë. Dhe si tha edhe një herë, më kujtohet se Zanguri, kemi 10 vjeçarë që s'kan parë ndonjëherë breshk. Po. Nuk është çudi. Sa i përket një fenomeni tetë negativ, që është edhe ndeshja e kafshëve, pra qen me qen, gjel me gjel. Ndodh shpesh herë kjo lloj gjëje, ka të dhëna për këtë lloj gjëje, dënohet, çfarë ndodh? Ka ligje që të dënojnë nga 1 vit deri në 3 vite, që u bë me ligjin e ri, me hartimin e ligjit të ri, është nga gjërat më të ulta dhe më antihumane që mund të bëhen. Sepse aty ka vetëm gjak. Ku di unë, nuk e di, te kjo pjesë kam shumë të vështirë të shprehem sepse s'do të dal nga vetvetja. Është gjëja më e ulët që bën njerëzit, trajtojnë dy kafsh thjesht për luftë apo jo. Unë praktikisht këto gjitha sportet jam kundra, por nuk mund të ndikoj sepse kanë që kanë një histori, për shembull, tek hipizmi dhe tek toreadorët dhe këto gjitha jam kundra këtyre gjërave, sepse normalisht prapë është shkelje të drejtave të kafshëve, në gjithë botën është ngritur zëri, në disa vende është pezulluar. Jam kundra dhe këtyre gjërave. Çfarë do lloj sporti të cilët është ku ti detyron kafshën dhe nuk e lë të jetë lirë. Okej, mund të jetë në një garë, janë të lirë, do të vrapoj, vrapon. Jam dakord. Po ti fusësh në një kafaz, të vritën me njëra tjetër, ti mësosh gjatë gjithkohësh me gjak. Do të thotë që ato nuk janë
në diçka që e ka natyral. Okej, jam dakord në pyll gjuajnë, sepse është vetë zinxhiri i jetës e të gjitha. Por ti detyrosh? Okej, janë sportet luftarake të njerëzit, po janë me vetë dije, sepse në shkruajnë një kontratë dhe bëjnë atë gjë. Nësa jo kafsha është e ti po e detyron, nuk po e bën me vetë dije. Okej, jam dakord, është një ambient që këto dy kafsh nuk kanë lidhje me ty dhe me mua, po ndeshe me njëri tjetrin, ashtu e ka përcaktuar ligji i tyre. Po që ti detyrosh, ti fusësh një kafaz dhe ato të filloj të hajnë, të grinë me njëri tjetrin, duket jashtë normales. Ndoshta në logjikën time, për tjerët më duket normale, po unë prapë mendoj që ka ligje për këtë gjë dhe janë të palejueshme. Sa i përket protestës ditës sot me pranë spitalit veterinar në kombinat, çfarë u arrit? A arritët të takonit dikë një zyrtar, arritët të adresonit zërin tuaj të bashkia e Tiranës, çfarë arritët? Zërin nisi që ke bashkia, sepse dollën edhe kundërshtuan, faktin që ishin marrë këta qenë dhe nuk janë marrë, kur nga zyra AMK-s u tha tekstualisht, janë marrë, do sterilizohen dhe do të nxirën sërish në habitat. Pra ka një kundërshtim brenda tyre, ndërsa ke spitali veterinar në kombinat, nuk doli askush, vetëm thjesht pronari i pronës erdhi, kërkovi që ne të largoheshim se është pronë private. Dhe aty nuk ka asnjë institucion shtetëror sipas pretendimeve të zotërisë, që ajo është e thjeshtë e verifikueshme, mund të jetë në QKR, kujt i përket. Zyrtarjo, është kërkuar fuqimisht që të dalë një zyrtar, të kuptojmë, të shikojmë kushtet, kush janë, çfarë bashkëpunimi mund të bëjmë. U trajtua sikur po bëj dhunë, po dhunë nuk ka pasur, sepse askush nuk u prek me dorë dhe askush nuk u keq trajtua. Thjesht ne duam të shikojmë vendet, të gjejmë një mënyrë bashkëpunimi dhe të arrijmë konkluzionin që do bëhet. Ja kuptoj. A ka strehimore publike apo private në Tiranë apo më gjerë sa i përket kafshëve ndërcake? Në Tiranë publike nuk ka. Private janë spitalet që i kanë krijuar këto kushte për një sasi shumë të vogël që duke parë se sa është kapaciteti i tyre me kapacitetet që kanë në rrugët e Tiranës është praktikisht e pamundur për ta ezauruar. Ka dhe një dy shoqata tuaja që strehojnë, po që prapë janë minimale, është e pamundur pa që një bashkëpunim i gjithë faktorit të aktivistëve, animalistëve dhe shoqatave. E kuptoj. Zotë Noti, ishte kënaqësi që të kisha në studio. Faleminderit për ushtrimin dhe atë mundësi, shpresoj të them për mbi temat që po prekim çdo ditë, si ke vjosa, problematikat e tjera. Shumë faleminderit.